Radio Shkupi. Pak më ndryshe. Pak. Pak më ndryshe. Më ndryshe. Pak më ndryshe. Përshëndetje të nderuar dëgjues të frekuencave të Radio Shkupit. Jemi takuar përsëri këtë martë, sot jemi 2 gusht viti 2016 me mua Erushmani dhe me emisionin e përjavshëm pak më ndryshe. Besoj që edhe këtë javë, edhe pse jashtë bën vap, ne do të mundohemi që me mysafirët që kemi të ftuar të freskojmë ambientet tuaja shtëpiake ose kudo që do të na dëgjoni, pasi që vërtet kemi se çka të flasim. Ne kështu emision pas emisioni bëjmë laramani dhe ftojmë mysafir të ndryshëm për këtë javë, ata të cilët përcjellin edhe rrjetet sociale dhe Facebookun ku kemi edhe faqet ton të Radio Shkupit dhe të emisionit pak më ndryshe. Kishim paralajmëruar që do të kemi rapsodët e njohur nga Tetova, të cilët vinë për herë të parë në emisionin pak më ndryshe, po jo edhe për herë të parë në Radio Shkup. Bëhet fjalë për Jashar Sejdiu dhe Idaj Sejdiu, apo për vëllezër Sejdiu. Ndërsa gjatë këtyre 60 minutave së bashku me mua, nga ana tjetër është tekniku dhe mjeshtër zëri Mensur Mustafa, i cili do të më bëjë shoqëri. Ndërsa përshëndesim edhe kolegën ton Kaltrina Mustafa Raimi, që nga dita e djeshme ka marrë dhe pushimin e merituar vjetor, por gjithsesi ne do të tentojmë që të kalojmë çaste sa më të mira, duke ju dëshiruar spari mirë se ardhje mysafirëve tanë, të cilët kanë bërë rrugë nga Tetova dhe kanë ardhur sot janë së bashku me ne dhe me ju. Mirë se na erdhët. Mirë se u gjetëm. Është hera e parë, thotë, pas një kohë të gjatë që kemi ftuar edhe rapsot me të cilët do të flasim në përgjithësi për muzikën popullore shqiptare. Kishim qysh në fillim të emisionit kur kemi filluar Hajrullah Eminin, sigurisht që e njihni kolegun tuaj nga Shkupi, dhe më pas nuk kemi pasur shumë mundësi të hapim hapësirë rapsodëve. Duke biseduar gjatë gjithë kohës, pash që me të vërtet keni një bagazh të madh të këngëve, të cilat ndoshta edhe ju vetë ndoshta nuk ja dini fundin dhe numrin. Na thoni se sa është vështirë të kultivohet njëkohësisht thotë muzika e pastër burimore shqipe dhe ajo pastaj edhe të arkivohet dhe të ruhet në këtë mënyrë sikur se keni bërë jo. Njëherë ju përshëndesim dhe ju falenderojmë që na ftuat në këtë emision të titulluar pak më ndryshe, dhe shpresojmë që edhe ne do të jemi pak më ndryshe nga ato intervista që kemi pas herët e tjera për emisionet televizive apo radiostacione, pra do të jemi pak më ndryshe me këto biseda që do të bëjmë në vazhdim. Ne, të them të drejtën, nga kariera jonë prej fillimit deri tani jemi munduar të kultivojmë këngën shqipe, veçanërisht atë pologjane, por edhe magjar. Por a kemi pas mundime, sakrifica, është vërtet se kemi pas shumë, sepse atëherë ishte një kohë shumë i vështirë në kohën e monizmit të këndoj shqipish pak vështirë. Mirë po të them të drejtën dhe të jem shumë mirë artë, tani po më duket pak ma vështirë. Tani jemi liruar nga monizmi, jemi pluralizëm, mirë po kënga shqipe është duke u cunguar edhe ma tepër, është duke u plagosur. Dhe ne po mundohemi që atë që është duke u plagosur, po mundohemi me kultivimin e këngës shqipe që ta shorojmë pak dhe disi ta nxjerrim ta vëmë në kam. Dhe shpresojmë se deri diku ja kemi arritur qëllimit, por po mundohemi me të madhe që edhe më tej ta shorojmë dhe të jetë ashtu siç i ka hije kënga shqipe. Sepse kombi jon ka një thesar jashtëzakonisht të bukur. Mu më vjen habi pse të tjerët shpejtojnë për mbas këngëve të tjera, mbas arti tjetër, duke pasur vetë të vetën. Po, sigurisht do të flasim edhe për këtë temë, pasi që është temë vete dhe ka shumë interes edhe tek dëgjuesit, të cilët dëshirojnë që dëgjojnë prej njerëzve të cilët janë edhe të thirrur të flasin për ruajtjen e kultivimin e këngës pastër burimore. Ndaj të flasim pak për hapat e para të fillimit të karrierës. Ndoshta edhe keni cek në shumë emisione, por do të dëshironim të ndjernim diçka më interesante dhe më specifike nga ajo që e keni thënë më herët. Na thoni se nuk e di tash, po duket më i moshuar është, po unë jam Jashari. Po Jashari dhe idejet jeshtë më i ri. E keni përcjellur ju Jasharin derisa këndonte, apo si nisi dhe lindi ideja që të mireni me muzikë?
unë i thom edhe lal Jasharit. Kështu se atje në Marsin e më të madhit, po një vjet po të jetë më i madhi, themi lal. Po. Kur Lala ka nisë të këndoje e shqipte se nga atëher se kënga e pologut, kënga tetovare nuk shkon vet. Duhet edhe një zon tjetër. Isoja, pazarin e dit nuk mundesh asesi me i thanë se është kënga tetovare. Prandaj edhe Lala e kishte nevojnë timi. Dhe ne që atëher unë kam pas 15 vjetë. Do shte edhe pak ma i ri. Vlau e bleu një sharki. Mandej me sharkin, sharkia e kërkon të qiftelin. Qiftelin, pa. Vlau filloj të këndoje, por zëni ati kërkon të edhe zanin e ditë. Kështu që lindi nevoja dhe ishte fat që ne u bashkuam bashk nga viti 1976 e deri më sot. E deri më sot. Atëherë mum kujtohet incizimet e para që kemi bërë, mum vinë mu shumë keq. Edhe shpesh e mendoj, edhe shpesh them, si ka mundësi një televizion shtetëror, një arhiv, aqe madhe mos mundi me gjetë atë këngë. Është kënga Ani Mojtiçik me atë këmish basën, të cilën unë e kam këndu në studio në Radio Shkupit bashkë me vllau me disa këngë tjera me të ndjerin zotri Ismail Hoxhën. Dhe po të them se ajo këngë atko ishte një hit e tani nuk ekziston. E për fat të keq as unë nuk e kam në arhiv e as nuk mund ta gjej. Mos largohem shumë. Sa ka qenë vështirë për shembull për dy djem nga Malësia dal nga dalt zbresin për shembull në qytet edhe të prezentohen si dy jetë të ashme të estradës muzikore shqiptare, do sa e keni pas vështirë ose në kundërtën ku keni gjetë mbështetje që ju të dilni edhe të nxirrni në pa, do të thotë. Tashmë flas për këtë, apo ti? Ta lejoj Lalën. Mundet. Ne me zbritjen ton nga fshati, me që nësa tje filluam hapat e partë të këngës, me zbritjen ton nga fshati, të ne ekziston të një dëshirë jashtëzakonisht e madhe që zëri jon të ndëgjohet në valët e radios. Edhe thonim si të gjejmë një farë shtegu të deportojmë atje. Mirë po, duke falendëruar të mjerin tani, Enver Muratin, ishte një gazetar i emisionit Përbujtësi dhe fshat këtu të rju, na dëgjojnëve duke ndëgjohet me një muhabet në një dhomë. Edhe tha, nga jeni ju, na i tregom se jemi nga një fshat i Bozosës, tani kemi artu në Reqicë. Tha, mos keni dëshirë të inqizoni ju në radio? Tha, po si jo. E po atëherë tha, hajtha se unë jo rregulloj punën, a i bisedoj këtu në Radio Shkup, prandaj edhe Radio Shkupin të them të drejten, e quajmë shtëpinë kryesore dhe ajo që neve na dha vullnet dhe karrierën tonë e zhvilloj, sepse këngët tona në Radio Shkup kanë qenë gjithmonë të mirëseardhura, ne kemi qenë gjithmonë të ftuar edhe e dim veten si këngëtar të radio televizionit të Shkupit. Edhe këtë e dim si shtëpinë tonë. Do të thënë, atëherë sot ka afro 20 vite, do të thënë që jemi ne këngëtarët e kësaj shtëpie. Edhe unë i falenderoj të gjithë ato që kanë dhënë kontributin për ne. Tu fillu, thash, zotë Ismail Hoxha, njeri, Enver Murati, njeri, Murati Saku, Alush Kamberi, Niazi Muhamedi, Surja Imami, pa në televizion Afet Miftari, Skender Raufi, Zukri Fejzullahu, ka edhe shumë të tjerë që të më falin që nuk i kam përmendur, po të gjithë të radio televizionit të Shkupit neve na kanë ndihmuar jashtëzakonisht. Kemi qenë të ftuar në çdo moment kur ka pas emisionet tona. Prandaj ne edhe e quajm veten si këngëtar të radio televizionit të Shkupit. Po, a mund të flasim pak edhe për vlerat, do të thotë sa janë ruajtur që nga koha kur po flasim për fillimin e
krimtarisë dhe karrierës tuaj nga vitet 76 dhe tani do të mund të flasim që në mënyrë institucionale ndoshta jo, mirë po ja si media, si radio, sa kanë arritur edhe sa e vlerësoni që ende ka të tilla për shembull media që ruajnë vlerat kulturore të gjitha trevave, po në përgjithësi atë burimore që do thotë është në suazat të normales. Kur është fjalat e mediumet, atë më duket se aty e ke qëllimin, pyetja është. Po e them se shumë të ralla janë ato radio që mbajnë, emitojnë dhe në arhivën e tyre, nga arhiva e tyre dalin këngë të cilat e meritojnë të themi të pastërta shqipe. Unë nuk e them se ne jemi sot në emisionin tuaj këtu në Radio Shkup, por atë mund të dëshmojnë edhe dëgjuesit se i vetmi Radio Shkupi në përgjithsi programet muzikore janë, i vetmi Radio Shkupi është një radio që emiton këngë laramane me të vërtetë që ta kënaqin shpirtin, qofshin ato folklorike, popullore ose zbavitse. Kisha dalluar vetëm Radio Shkupin, kurse radio tjera lokale e them me keqardhje, por i ndigjoj, por ndonjëherë nuk ja vlen edhe të dëgjohen. Po të tregoj një rast, në qofse më lejohet. Po, patjetër. Unë duke udhëtuar nga fshati në Tetov me një kombe, ne i themi, po. Aty vozici i kombit kishte lëshu një radio, nuk du t'ja përmendi emnin, radio e cila vepron në Tetov. Dhe 90% e pasagjerve në atë kombi ishin femra. Ndërto shkonin këngët dhe këngë pas këngë doli një këngë e cila ishte turp të dëgjohet, të dëgjoj mashkuj e jo ku të dëgjojnë femrat që ishin në atë kombi. Ishte turp të dëgjojnë ato fjalë të pista. Pa teksti bastarduar. Kështu që prandaj them se dhe vet vozici i kombit e vreti dhe e ndroi më një herë stacionin dhe kaloi në një radio tjetër. Që du të them ta dëshmoj atë se çfarë këngësh lëshojnë radiot lokale. Pikërisht do të po. Në teto. Po. Jo, pikërisht edhe këtu do të doja të ndalem, vështa është interesant pak të fokusohemi te tekstet të cilat i keni. Janë këngë pikërisht do thotë që edhe jeni si të themi të etiketuar këngë pastërta të tovare me tituj dhe me tekstet të cilat e ruajnë edhe gjuhën tradicionale. Do thotë na thoni se nga i ndjerni tekstet, a keni pasur edhe bashkëpunëtor tjerë për shkak që të shkruajnë tekste dhe sa keni arritur që ta ruani tradicionalen, do thot nga ana e poologut janë edhe pikërisht këngët të identifikohen me atë stil të këndimit. Ne çish kur kemi marr hapat e parë të këndojmë, ne ja kemi dhënë besën vetvetes se ne do ta kultivojmë këngën e mirëfill shtipe, atëherë kemi thënë shtipe. Pastaj orientuam të këngën pologjane. A e dim se duke parë se pologu kishte një bagazh të madh këngësh të cilat ishin të pluhurosura, mirë po fal dhe falendrojmë dhe thëmë zotë ja bafë letë në themi zotë Ismail Hoxhës, i cili në tha kur edhe se pari herë në radio fillum të këndëm një këngë, ne hej një këngë me qifteli i kënoj kukësi të nëmërsi, tha banë tha këtë këngë jo. Në thëmë, po pëse këtë këngë jo? Për arsije, thë se ju keni këngë të tuja, thë nga të tova. Êshtë të ndu mjaftë për kukësin. Po thash, ne nuk kemi e këngë të tona. Keni, bëtha, këngë të tuja, hala, tezja, daja, motra. Keni plotë sa doni këngë. Filoni të gjermoni ato. Edhe diçka, thët, ju them. Të mbani menthët këtë. Ju dhe të këndoni. Jo, thët, diku se, ej, këta këngëtar këndojnë si vëlezi si di ju.
Jo, këto këngëtar këndojnë si jaj, por këto këngëtar këndojnë si vëllezërit e diju, që ju të jeni ato të cilët e kultivoni atë këngë. Do të identifikohen. Mirë po ideti pak më i ri dhe nuk e kuptoj mirë atë, tha, unë tha këngë tjera nuk këndoj. Mirë. Ki u idhnua pak, por unë i thash jo, jo. Do të këndojmë ashtu si thot Ismail Hoxha. Edhe ashtu filluam ne. Edhe më kujtoj atëherë, më kujtohet shumë mirë, kemi kënduar këngën Strauka e Caucës Topa Topa, e mora kuferin isë nga të tova, e kanë gurbeti, tekste jo nishtë ajo, o po bëjnë lodrat, u shtojnë në lam, ani më të qikë me atë mishbasëm, gjaketje e Caucës Medalla, këngë dhe me thënë që i morën prej vajzave. Mirë po pritën shumë mirë prej popullit, sepse filluan të ndëgjën nana, tezet, motët të cilat, ndoshë ndo njeri kanë kënduar në përdasma, mirë po mas ka pas kushtë i këndojnë. Kanë fillu të harrohen. Edhe, në qo se ne parashtron pjetin, po pse ju e murët atë mision që ju t'i kultivoni ato. Shqyqo Ajrush, për të marë një mision t'i këndosh këngat e femrave, duhet zërit jetë aqë i hodhë të t'u afrohet atyri. Është pakrant. Sigurisht. Por ne u munduam që ta ngrefim shumë fort në qytetëris, në za sa më afër atyre që edhe ato të këndojnë bashkë me ne dhe që kënga të kapet më e kapshme tjetër për ato. Edhe ja arritëm qëllimit. Ka pas rast ne e kemi kënduar në radio këngën mbas një jave na përdasme e kemi ndëgjuar këngën tonë. Ishte një sukses shumë i madh. Edhe kështu që ne kemi një bagazh të madh këngësh, si tha edhe vetë në fillim të emisionit se me të vërtetë nuk e dim edhe sa, por këngët tekstet tona që i kemi shkruajt, edhe disa që i kemi mbledhur për njerëzve që me emën bim për t'i botuar një libër, se duhet botuar një libër, është dash pak ma herët t'a botuim, mi po duke parë se po në mblidhen këngët, kemi qërë t'a bëm një libër shumë të mirë, dhe pak ma të madhë libër të më shumë, me ma shumë këngë, aty janë të gjithë të këngët të cilat i kemi mledh prej popullit, por kemi edhe 200 apo 300 këngë, tekstet janë të mia dhe ti da jetit. Se edhe shkruajmë ne tekstet. Do të tani për momentin i keni dikon ato. Po i kemi këtë. Po keni një alim. Po janë të shkruara dhe të përgatitura për botim. Për botim, po. Edhe kështu që ne me plot xhelozi ato këngë ne i këndojmë, i ruajmë, por edhe kultivojmë. Ju nuk e keni parasysh, edhe mendoj se edhe të tjerët, se çfarë bagazhi ka të tova të këngëve. Ende ka këngë. Ne tani të këndojmë mund një këngë të këndojmë live, të këndojmë një këngë live që e kanë kënduar të parë tonë. Edhe për atë se si e këndojmë mund të tregoj i dajeti, se si e ka pranuar dajeti atë këngë që të këndojmë ne. Po. E po mirë, atëherë të këndojmë këngën dhe pastaj flasim për atë se si po, ka ardhur. Po, të këndojmë tash. Oni po bjene bore more po bjene shije gjemile mori ije mori gjemile mori ani kur do shajf na Gemile mori
Ani gjallë do shenda more tajve. Une ani për shërgjer kur shkojna për lune. Ani për shërgjer kur shkojna për lune. Faleminderit shumë për këtë interpretim të mrekullueshëm. Është kjo një prej cilësive kjo, që e keni, do thotë, ndoshta prej të vetmeve që e këndoni edhe këtë në këtë mënyrë a kapellë, të cilën vetëm personalisht dhe e këndoj me qejf, me shpirt. E dua këtë këngë. Un atëherë kam pas 7 vjet. Në fshatin tonë, në Bozoc, kemi pas një atëherë axhabari, i cili ishte te 7 vjetat, por ishte një këngëtar shumë i mirë. I them se ishte një rapsod. Unë, ne e kishim, shpijat i kishim afër me te. Dhe, çdo ditë, kur shkonte axhabari, ti klot lopët dhe dhi, më merte edhe mu. Dhe unë shkojësha me ate. Mirë po, a i tanë ditën këndonte. Ndër ato këngë të cilat a i këndonte, e këndonte edhe këtë këngë, Gjemile Mori. E unë një ditë, si fëmi, thash, o a Gjabari, a mund të më tre, do të plasë në gjuhën e Bozocës. O axhabari, a mundi shtaj mu të më kallëzosh? Se piku e ke marrë këtë këngën, kush e ka këndau këtë këngën? Ai zuni qeshe, e ne tha, eh morgjali aqës, që a une dhe të kallëzoj, e ne të mbajsh mend këtë këngë, se kom baskohëm, qonte edhe mundë një herë, tonte të mbajsh mend dhe të këndojsh, mos e harojsh. Une, thoshte, këtë këngë ja kam qitë Gjigjës Baric. Plakës, a Gjigjës Baric, ne, aty në muhar, në kushi, i thushim Gjigja Baric. Unë ja kam qitë Gjigjës Baric, unë ja këndoj Gjigjës Baric, por, më vinë mbare, me e zanë emnin e Gjigjës Baric. Po ja kam vu emnin Gjemile. Se po ta zan emnin e Gjigjës Baric, do tha unë njerëzit që Baria i këndon gjruazve. E kjo është kënga të cilën e kam marë nga Axhabari. E Axhabari atëherë ka pas 70 vjet. Do me thonë kjo këngë është relativisht është e vjetër 5-60 vjet. Sa keni arritur gjurmoni dhe pas njerëzve tjerë të cilët kanë kënduar kësi lloj këngësh, apo thjesht edhe kanë shkruar por nuk i kanë kënduar? Keni arritur të hulumtoni njerëz të tillë, themi kohës pak më të vjetër, ose nëse kanë lënë diçka autentike? Ajrush, ne po mundohemi çdo ditë më tepër të gjurmojmë, sepse ka për gjurmuar. Kemi gjurmuar shumë, por ka për të gjurmuar ende, sepse thash une, kjo është interesant, një fenomen shumë i rrallë që trevat e to ose e pasura. Kur them se trevat e to epologut, për njësi. Mirë po, Gusivari është një trev që ka kultivuar shumë këngën e epologut. Mirë po, ka kultivuar këngë me një zë. Ka qenë epologut e trevë zonës Gusivarit, se ne kemi shumë këngëtar të njohur nga Gusivari. Mirë po, më vjen shumë kesë se nuk e kam përdorë zërin e ditë. E tash ne, edhe ato këngë që i kanë kënduar ato. Ta shua kemi shtu, po, zënë e dikë, po. Ja një rast, ishim në festivalin në vitin 1995, në festivalin Oda Dibrane. Edhe atje u takuam me këngëtar, me rapsod, ndërto ishte edhe rapsod i njerë tani, Aziz Ndreu. Edhe ne edhim se Aziz Ndreu ka këndua këngën, ne i themi shkojnë pampura të rethit det, po atë disa vinë pampura të rethit detit, mirë po këtë e këmë cek edhe njerë se, kënga duhet këndot shkojnë pampura të rethit detit, për arsijese,
Se duhet këtë kuptim, kuptim pra, se shkon, se ka shkuar, se i thot, nëse vim, thot ne mirë. Grad në presë, nëse s'i ndem apo. Kur kthehem atëra ata janë atje. Nëse vin atëre bie posha e fjalës që thot, nëse s'kthehemi ne aty, se ti e kthehem. E kështu që shkojnë pamporat rreth idetit, e këndojmë idetin ne. Mirë, po shkoshim një herë me zot par, pas e ishim me zot ditë. Edhe këndojmë ne, i thëm, zotni Aziz, ju na falni nëse këngën tuaj këndojmë, po kishim dëshirë se e kemi shumë dashur, ju e kemi dashur shumë këtë këngë, ju kemi respektuar juve, prandaj para juve këndojmë. Ai më thashë qoftë. Ju e këmduhet, po tha, ne bani qefin do shaneve. Ju keni bërë version. Por tha ju bërë shumë bukur dhe se futit e zënën e dit që u dush të thënë këtë këngë këtë kizori dit. Se kizori dit e zbukur e jasë zakonisht edhe filloj të qaj dhe në përtjafoj neve të dive, shumë bukur tha e këmduhet. E kam fjallën se gjdo këngë ka të vetin, se duke filluar nga Dibra edhe deri në Dervent Shkupit, këngët sa do kudo pak janë identike. Po, janë identike. Struga ka melosnet, edhe Kërçova ka melosnet. Ka disa rëshmëri, mirë po dallon pak nga Struga, edhe pak nga Pologu. Ndërkaq, Gostivari, Tetova dhe Derveni, thuaj se kemi të njëjtin melosnet, edhe më vjen mirë se Derveni e kultivon. Po. Edhe ka kultivuar përpara, shumë këngëtar kemi të vjetër që unë kam dëgjuar dhe kemi gjurmuar që kanë këngë për shembull që i kanë këndu me zërë, me zërë të ditë. E për shumë ka një kanë keshme një kodër, ashme një vënjeshtë, ma pa, ka dhe, pse i bje fyvi djalo kodër më kodër, andek, andek, shtu që ka shumë këngë që i kanë kultivuar për para këngëtarë. Ndërka që të tova ka qenë, e pa prekur iqë. E kështu që falë Zotit që neve në dha, që ta kultivojmë këtë këngë, edhe ja kemi, mendoj se kemi arrit deri diku, por thash, vetë nuk mund të rjetë asë njës pa përmbajtjen të tjede dhe që arish, po thome edhe njëherë pa përmbajtjen qëti radiostacioni e radiotelevizion të Shkupit. Po, një pjesë bukur të mirë të këngëve i keni kushtuar mërgimit, gurbetin, përgjësi jo vetëm Tetova, po përgjësi shqiptarët kanë qenë të prekur nga gurbeti. Dhe të sa ishte e vështirë dhe për ju ta adaptoni këngën dhe në një farë mënyrë ndoshta edhe të ndihmoni për rikthimin e mërgjimtarëve në vend. Ajrush, neve gurbeti në ka prek shumë. Në ka prek shumë. Janë i rast për shembull kur i kemi bërë incizimet e para në Radio Shkup, incizojmë 5 këngë, u duhet të incizojmë më tepër. Kishim kohë. Kishte një interval për shemb prej 2 orësh, ishte termini i orë, po ne incizojmë shpejt, ngeli terminin ndër dhe Ismail Hoxha tha, mos keni ndonjë këngë tjetër? E dhe ti tha jo, nuk kemi më. Thash po, kemi. Edhe unë, çka kisha? S'kisha këngë, por një këngë e bana spontanisht. Pse? Se po atë ditë daja im shkoi në Zvicër dhe gjyshja plak i tha, u dhe mbar me nanën, tha se unë jam plak, tha, edhe ndoshta ma nana nuk mund gjejsh. Edhe mua ju mbet në mend kështu, tha edhe merr shumë keq, edhe thash unë e di thash një këngë. Edhe thomi detit këtë melodi do çë. Edhe e mora kuferin, nisa nga Tetova, ndalo me çet mirë nanën se në Gjermani shkova. Edhe kur e kryem këngë një 5-6 strofë u bën kënga, edhe Ismail Hoxha, po shumë këngë e bukur, tha, pse nuk e kënduat këngë? Tha, më jepni tekstin. Tha, shoku Ismail, atë shoku, thoshim, thash unë këtë këngë nuk e di. Si be nuk e di tash e këndove. Unë thash po tash e këndova spontanisht, momentalisht tash më ka lind edhe e këndova. Si be? Thash po. Ai u habit atëherë edhe unë e mbaj me këtë, më vjen shumë i thash se kemi të bëjmë tani me këngëtar, që më vërtet do të punojmë. Edhe morëm elshuam këngën. Edhe në zorëm tekstin, ja dham tekstin, edhe kënga u bën hit pastaj. Pa. U bën hit. Edhe atëherë sot është këngë, është domethënë gjithmonë gjallërohet. Kur thash po, se ka, me vërtet ka nostalgji, ka emocione ka. Edhe shumë këngë tjera të gurbetit. Unë dëshmoj gurbetë mëro, tajet lotë nona. E kemi këngë gurbeti kemi kënduar shumë. Këngë dashuri. Këngë patriotike po. Mirë po në kohën tani pluralizmit. Fillom. I këndojmë Dervish Sarës me Mbet Pash dhe Radhës. Këndojmë këngë për gjithë ato patriotët tonë që nuk ishin përmend përpara, kupton? Se patriot gjithmonë duhet të quhet edhe njëri që ka luftuar, por e patriot është edhe njëri që ka shkuar në gurbet. Sigur. Por patriot është edhe njëri që e këndon këngën shqipe që e kultivon. Po, patjetër, kjo është një e cila nuk më mohohet. Po, sa keni qenë me vështirësi në gjithë këtë pjesë të komunizmit, ndoshta edhe ju keni qenë të prekur për asaj që tekstet kanë qenë ndoshta edhe të ndaluara, ndë keni pas probleme të tilla sigurisht. Po, ajo kemi pas shumë probleme vetëm se kishkur pas e vazhdoni da jeti, në 10 vjet kemi qenë të distancuar nga kënga. Ne si antarë gjelë dhe zekirit, nga vitet 80 deri në vitet 90,
Nga viti 78 jeni antar gjelat po, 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 78 ato, po më ndemë gjelat dizgjirin në Shqipëri, shkoj, si shumë në atë hejdeti, shkoj, nisha në Zvicër, ki shkoj në Shqipëri, mirë po u distancuam. Shqyria gjelat dizgjiri komplet edhe ne si këngëtar. Kështu që këngët e vëzër e sejdi u ndërpen në gjdo la destacion këndon. Mm. Në vëzër e gjelat pse, arsia. Vështërsit kanë qenë në atë ko nga shumë anë, në shumë segmente. Kur e them në shumë segmente, vështërsit kanë qenë nga shteti, nga policia, vështërsit kemi pas edhe nga vetë njerëzit ta. Armiku të mbrendshëm. Armiku të mbrendshëm. Por vështërsit kemi pas edhe nga ata të cilët nuk e kanë kuptuar këngën, nuk e kanë kuptuar mesazhin e këngëve tona. Kur them nga vetë shteti, në atë ko, mu në këtë televizion, për të inqizu, është desh të përkthehen tekstet e këngëve, dhe të bëhet një inqizim. Mandej, kur them se vështërsit kanë qenë edhe nga vetë njerëzit tanë, unë po e them dhe ne kemi thënë çdo herë, fillimisht kur kemi nisë ne të këndojmë, jo se nuk kemi di dhe nuk kemi pas zemër të këndojmë këngën patriotike, por si kur ta kishemi këndu atë kohë ne këngën patriotike, ne sot nuk do të ishim në gjendje të këndojmë asë një këngë. Kjo ka qenë nga shteti, nga njerëzit tanë kur e ceki. Thoma, mund të them dhe e kam thënë çdo herë, shumica nuk kanë pas ato mundësi të mendojnë se çfarë bëjmë ne, çfarë këndojmë ne. Por thjesht kanë thënë Jashari dhe Idejeti këndojnë bukur, po kanë ngrash bre vëlla. Për atë ka qenë lehtë ta thote. Por ai kur ne kemi kënduar në festival, në koncert e në përdhoma, ai ka qenë i strukur në shtëpi dhe nuk e ka pas gale se dikush, se policia nëse do t'i vitë shtëpia. Po, si dikush për shtëpinë mund të inqizojë edhe sigurisht. Kurse neve në orën 11 të natës ka ardhur policia duke kënduar në darsën, na ka marrë neve policia, na ka thënë grumbulloni mjetet në kombe dhe të vini në stacionin e policisë, ku është prish edhe darsma e dasmorit. Në kanë mbajtur të natën. Dhe të natën kemi ndërtuar. Me maltretime. Atë kohë, flas. Kur them nga njerëzit tonë. Edhe atë duke kënduar këngë dashurie. Këngë dasmi. Kjo ka ardhur nga njerëzit tonë. Po, ata që thushin atë kohë se Jashari dhe Idejeti këndojnë këngë grash, ato nuk kanë qenë ndjendje të bëjnë dallimin. Se ne kemi këndu ndoshta këngët e grave, por e kemi këndu këngën e nanës time, këngën që e ka kënduar nana jote, këngën që e ka kënduar tezja ime, motra ime, këngë e pastër pas një far elementi të huj. Pse? Në Bozovc, në Marsi, ajo as që e ka ditë një fjalë Macedone, dhe mund të them se ajo ka qenë këngë nga burimi shumë i freskët dhe i pastër, ne e kemi këndu. Kurse tani ua bëj pyqer atyre, tani çfarë këngë këndohet? Këngët e kuj? Këngët e cilave nana? Nanave rome, nanave turke, nanave serbe, nanave greke. Në përgjithsi është ba halagam në këngën shqipe, por ne, jo ne, ata që kemi qenë atëherë, jemi edhe sot, kemi kultivuar, i kemi mbledh këngët, edhe sot e sot merremi me atë. Ne kemi marrë këngë që është shumë me rëndësi, kemi marrë këngët nga plaku 80 vjeçar, unë personalisht kam shku, i kam marrë 20 këngë, pas një jave i njëti plak ka vdek,
dhe unë para te jam krenar dhe them falë Zotit dhe jam shumë i gëzuar që 20 këngë nuk i lash të vdesin. Po mos ti kisha marrë unë ata këngë nga i plaku, do të kishin vdekë së bashku me ate dhe sot nuk do të dëgjoheshin, nuk do të gjindeshin, kurse ne dita ditës nga ata këngë nga një ju apëm shpirt, ju apëm melodi, ju apëm jetë. Dhe dhe ta dhja edhe atesin, përgjithsi edhe sot, po sigurisht ka qenë njët edhe me ju që në atë kohë, sa keni pasë mbështetje prej familjarve, prinderve, babës, nanës, tuaj, dhe si ata ju kanë ndihmuar që t'i kaloni sfidat e ndryshme, se po flasin për një kohë që vërtet ka qenë e vështirë, edhe dalish në skenë, po njëkohësisht edhe pastaj t'ekzistosh në skenë prej, edhe prej shtetit e pushtetit edhe njerëzve të tjerë. Shqyqajrush, me të vërtet ka qenë një vështërsi e madhe, sepse nga fshati që vim ne, fshati jonë është marrë me blektori, është marrë me bursio, me blektori ma tjepër, bile dhe ne babën barije kemi pas, ka qenë qëban baba jonë. Kështu që si qëban, a i ka ditë edhe të në shkolloj, baba si qëban ka ditë edhe qka është e mira, qka është e keqja. Ja të them diçka që është shumë interesant. Ne ishim atëherë në moshë për punë. Baba ishte qëban dhe një brigader, atëherë që i thushim brigader që ka qenë mbi 50 qobanët të tjerë, a i ka qenë Maqedon. Mirë po e ka ditë edhe gjunë Shtipe. Edhe i thot babas tim, baban se i di Maqunë, thot se i di, ej, duhet t'jesh krenar tani, thot se i ketë dy gjemtë. Tash do t'i marrësh edhe gjemtë këtu, do bani tre roga. Do me thonë, ne qëkojmë barime këtë, me i dajetin, edhe baba merë tre roga. Baba e me thotë, ndë gjo këtu, ti zotri, thot. Gjemtë e mi, thot, që këtu në bjeshkë, me gurë ndërkrije dhe me fereqë të lagur të flenë asë një herë, thot. Por, gjemtë e mi, do të ndëgjoj zërin ti. Mirë po baba nuk ka lodua në të se ne mund të inqizio, po do të ndëgjoj zërin se do të qenë shkollu në gjemtë. Kuret baba, edhe në bisedë si për baba në tregoj njëve. Edhe unë i thomë, para asaj ne kështë bleni qiftelini edhe, se ne blif qiftelini, ishte ardas një matë, e blef qiftelini, thë qëtë qëtëri, ja kërkuam ne, se i thomë, me këndonë në dorë një qiftelini, sharkije, kështu, ne i blevaj, edhe i thomë babas, ashtu të thaj, po, shqyqo babë, ne, kur do të inqizojmë, dhe kur Radio Shkupi i dha këngët e para tonë, do të tregojmë se kur. Edhe falë Zotit, ashtu si me ndomë Zotit në ndimoj, dhe erdo me inqizun këngët e para në Radio Shkup. Më më kujtoj shumë mirë, kishtë një program folklorik nga gura popullore, ishte nga ora 12 deri ora 12 i gjysë. Kishte lajme shtipe dhe thote në vazhdim do të dëgjojmë këngë nga Pollon, nga Vezit, Jashar dhe Idajet se i di Bozovca atje e bëmë. Edhe ja blem babës një tranzistor të vogël, po tranzistori kushton të 300 marka. I vogël, 300 marka. I thome i dhe ja blem, shkoshim në përdasme ne. Sa do, kudo, do një denar kishim gjë. Ja dhëm babës tranzistorin, edhe i tham ditën e martë. Ora 12 mbiesh, këse shumë pasër dhe ka për shkupin se nërtë është, ti do të thirish atë brigadierin, ti thosh e cubë që këtu. A më të thirish ku tjetë? Edhe i thirën baba, thot, eja këtu, thot, do gjëmë, thot, lajme, thot, edhe po mirë. Edhe të rëguan lajme, a e ka di gjonë Shqipi, ka kuptua, edhe thënë, do gjonë së ndërruar në vazhdim të programit, do gjonë i këngë nga Pologu, të kënduar nga Vlezit, Jashar dhe Idajet Sejdi Bozovca. A e thënë, Sejdi, gjëmë të tua? Po, dhe thot, po, gjemë të mi, thot janë. A të kujtojt kur thë se gjemë të mi këtu jo, po vetëm zërin duan të gjësh. Po ti se di, thot, di që ka do të thot be gjemë të të këndojnë radio stacion. Po ti thot, banu krenar. A, thot, shumë krenar jam une. Unë jam bari, thot, po, vjetë si kur fluturim bi këto kepat e bjeshme, thot. Edhe, kështu që, dhe me thënë me punë arritë. Kjo ka qenë gëzimi maj madhioni, ku në tha baba, ja arritëm që dhimit. E duhet të thëmë, ndima e babas ka qenë një ezron ishte madhe. Qoban me dhenë, mirë po në kanë dimuar. Nana neve në kanë dimuar. Duke punuar në ara, duke më ledhur kacha, duke më ledhur borovnica, duke më ledhur, duke i shitur ato, duke në bari darë në shpi, duke në i blerë libra, duke në i blerë të gjitha ato, edhe për muzikë, për shumë sharki, qiftili, instrument që në adesht. Nana dhe baba kanë tjenë ardasën numër një. Si që ndërën tani situata me familjet tuaja? A keni pasardhët që mund ta vazhdojnë këtë tradit? Pasardhët direkt në këngë jo, mirë po gjali jetë miri, punon miret me montazh të spoteve, filmave, të dasmave, e njefë këtë pundu, ka krije kursin, pas e kemi edhe gjemë të ide t'i mere me gjirime të dasmave, kështu që, edhe kjo është artë. Duhet të na jo artistikja, arti ekziston te ato. Mirë po nuk këndojmë.
Nuk këndoj. Por ne shpresojmë te nipa ton. Zoti ne i ka fal të dive nga një nip dhe aty i valaj po shop se ka brum. Ka brum dhe ka më kujtohen shpesh mu pjalet kur kemi bisedu dikush shpesh thotë në generata kënga nuk të shikohet generat pas generate. Po, një generat po, njëna jo e tjetra po. Mm-hmm. E ne më duket se aty do të jemi. Unë e di që për të kaluarën, për të folur, vërtet, ndoshta është edhe knatësi, jo vetëm për ne, po edhe për dëgjuesit, cilët ndoshta kanë shumë dëshirë të dëgjojnë kështu deklarata interesante dhe biseda që na kthejnë vite pas. Po, duhet të flasim pak edhe për këtë kohë kur po jetojmë tani dhe ndër vite kthehemi, ju keni pasur edhe një radiostacion me të cilin keni arritur të bëni famë që atë kohë dhe është shquar se një prej radio që njëjtë ka kultivuar muzikën e pastër shqiptare, njëkohësisht jeni i thtar të asaj pune. Flasim në pikat e shkurta për Radio Famën, të cilën e kishit formuar nga vitin 90-ish, domethënë. Kam qenë unë, domethënë kam qenë një ndërpronarët e Radio Famës me disa shokë të tjerë, kështu që punova disa vjet, mirë po nuk u pajtova me programin që doja unë, sepse unë doja atë Radio Prishtina ishte mbyllur, edhe unë me anë ndihmën disa shokëve nga Radio Prishtina, desha që programin e Radio Prishtinës sado kudo pak ta transmetojmë nëpërmjet valëve të Radio Famës. Ato disa nuk u pajtuan për shkak se kishin interes tjera komerciale ndërkënde dhe unë u shkputa prej atje dhe hapa Radio Fatin. Me Radio Fatin punova 4 vjet, me Radio Fatin, kështu që për shkak të ndryshme transmetova atë mitingun për lirimin Fadil Sulejmani drejt për drejtë, kështu që na morën në si dhe nuk na e dhan lejen. Kështu që për 4 vjet edhe mbylla radio. Mm-hmm. E sa kisha dobi prej asaj, s'kisha lëvërdhi komerciale as pak, mirë po kisha lëvërdinat e nga Joana që më rinte shpirtërore, dhe Joana patriotike që unë sa të mundem që atë anën e Marsis bile blem edhe një dhënës të tjetër, një link e dërgojmë në Marsi atje. E të ndëgjën edhe oto, kishim këngë të mira, kishim emisione shkollore, kishim emisione për emancipimin e femrës shqiptare, kështu që mirë po e mbillëm, dhe më thënë 4 vjetë po me Radio Fatin. Dhe tani bashkë me vllaun kemi një vllau më vogël Arifin, i cili është merret me të madhe për shume produksion, ka produksionin një Hona Arifi dhe ka një shitore Maxell. Tash ideja aty ishte në fillim që të hapim një televizion. Edhe tani jemi në përfundime sipër të televizion muzikor i cili quhet Top Estrada Music Television. Dhe ajo do të jetë një televizion që do të transmetojë vetëm këngë. Do të ketë edhe emisione muzikore. Mm-hmm. Kështu që do të mundohemi që nëpërmjet këtij emisioni, nuk them se do të ketë edhe këngë komerciale, do të ketë sepse nuk ekziston ndryshe. Mirë po, numri më i madh i këngëve do të jenë këngë të Mirfilta, këngë të gjurmimit të këngëve të vjetra, këngëtarë që s'kan mund të deportohen nëpër televizion, që të mundin hapin e parë ta marrin nëpërmjet këtij televizioni dhe pastaj të gjejnë kanalet vet. Si do të funksionojë ky televizion dhe ku mund ta shikojnë pastaj, a keni bërë do të edhe kërkesa prej kablovikëve? Po, për momentin të shifet, për momentin në mujtë e parë të shifet lokal do të jetë. Mm-hmm. Pas e të bëhet regional, edhe dhe zoti pas e tim në nacionale dhe në satelit. Pa. Shumë shpejt vine. Pa. Flasim pak edhe për muzikën e kove të fundit që keni kultivuar. Thotë, ka edhe të përdora edhe instrumente tjera. A ka qenë kërkes e kohës apo e nevojës? Unë shkurt pak dhe të përgjë se pak më tje për... Unë incizum disa këngë ne. Tash një albumin e fundit që kemi përdorur instrumente folklorike, kriput, sharki, çifteli, fill dhe def, edhe kavaj. Por kemi bërë disa këngë ne që janë pastër, po logjane mirë, po kanë fund ndonjë ngjyrë të sintit, fill, mm-hmm, apo kavaj, apo ndonjë gajde. Që e ka zbut pakës, po të drejt ato shumë semi të ujë përdorur. Mirë po janë shumë të mira, janë shtip ato. Kështu që unë ju vasova një disa këngë që janë këngë kretë folklorike të albumit tonë materi dhe disa këngë të tjera. Kështu që shpresoj se pak e kemi begatuat sigurisht, atë fonotekën të ujë. Po, sigurisht. Ideja të flasim pak edhe për
piesën cilë ndoshta edhe nuk e përmendëm gjatë emisionit, përveç se me muzikë, cilat janë profesionet tjera që bëni, apo thjesht vetëm muzika është në përgjithësi? Jo, unë punoj si punë të përditshme, i punësum si punëtor i rregullt në një kompani private, por fal pronarit të kompanisë, nuk e kemi penges për të marrë edhe me muzik. Në çdo kompani ku kemi punu, se kemi punu edhe në kompaninë ekolog, fjala e parë ka qenë nga ne, athu do të kemi mundësi ne që të, athu do të na pengoj puna në atë që kemi bërë me vite, them për muzikën. Por fal pronarëve na kanë kuptuar shumë mirë, dhe as pak nuk i kemi problem, dhe mund të i kemi duarat të lira dhe këmbët kudo që të duam, dhe kudo që ka nevoj me shpalos këngën të cilën e kultivojmë ne të gjindemi. E kam fjalën për në koncerte, sigur, festivale, e kështu emisione. Këtë duhet pa tjetër kohë dhe atë mirë që ua mundësojnë. Për shkak se punën ne që e bëjmë në muzik, kultivimin e këngës, atë që ne po e bëjmë, po mos t'jesh i punësum, është pak problem. Sepse, thonë, pa para, sot nuk bëhet asgjë, kur dihet se edhe jeta është e vështirë. Pa rogë, është problem të bësh edhe atë që e ke në shpirt. Flasim pak edhe për festivale të ndryshme, koncerte të ndryshme. Na përshkruani pak në disa momente, cilat kanë qenë festivalet më të rëndësishme për ju, si dyshe, po njëkohësisht edhe me Shoqërinë Kulturore Artistike Gjelatin Zeqiri që keni kaluar ndër vite. Them të drejtën se numri më të madh festivalet kemi qenë nëpërmjet Shoqërisë Kulturore Artistike Gjelatin Zeqiri. Në vitin 1995, thash pak më herët përmenda, në Dibër murën vendin e parë si rapsodët më të mirë. Edhe kjo ishte për ne një kënaqësi e madhe, sepse të them të drejtën, kur e murën vendin e parë, pak në herë si çudi se murën vendin e parë para shumë këngëtarëve rapsodë që ne kemi pas idol. Edhe bile i tham edhe atij regjisorit, atij organizatorit të festivalit, tham si e murëm ne këtë kur idoli jonë këngëtim të këngëtar. Atëherë na tha, zërin e ditë, këto se kanë përdojnë asë njëherë, tha. Zërin e ditë kanë marrë nga ju. Për ndaj, tha, juve në ato që ju a këni dhe. Në smushim, tha, ne këto të marrë në vend parë para juve. Kështu që ishë një knaqësi e madhe për ne. Pas taj, kemi marrë në për shumë festival, në Preshev, kemi marrë, po 95, në vitin 1995, në një festival edhe atje u shpavë si duhet i maj mirë. Dhe me thënë, ku jemi paratit, pas taj kemi në Skenderaj, kemi qenë në vendin po, në Kosovë, vendin e ditë, kemi marrë pjesë, kemi qenë në Austri, Instituti i Muzikës i Austrisë i Vienës në kaftua, atje kemi marrë pjesë, edhe kështu që për ne ka qenë një kënaqësi e madhe, se vetëm shqiptarë, nga të gjitha treva shqiptare, kemi qenë ne, dhe ku u prezentu me këngën pologjane, edhe me të vërtet, ato u habitë më një e këndimit. Këndum këngën e Zëlçebeku dhe Udhës e Shullanit. Edhe ajo, zëri, dizërshmëria juan, val, kështu, thyrja e zërit, edhe aty u edhe habi, tha, kjo mënyrë e këndimit, thë me të vërtet në ka befasua. Edhe kështu që edhe kompozitori rus i cili ishte dirigenti për vitineri ato që më banë në të situshin atë filharmonia e për vitineri ishte dirigent për Vienës, ai kur tha se mu më shërën tjetë trupi dhe edhe pse nuk e kuptoj tha teksti a më tha melodia ju, kjo do me tha se është sukses mjaft i madh. Kemi pas shumë festivali, kemi marë pjesë në Berat, në edhe në çmimin e karierës në Berat, në 2013, qmimin e karierës, edhe ka tjenë një kënaqësi e madhe, se qmimin e karierës, kur ta marrë Shqipëri, do të thotë se dikushit ka njek edhe Shqipëri. Edhe kur të njek Shqipëria, ne atë e kemi na, ne atë e kemi ba. Edhe bile unë në fjalimin që e mbajta unë në plot emocion e thash, më vjen shumë mirë që qmimin e karierës e mua erot e nana Shqipëri. Se këtë qmim nuk do të më jepshin të tovë asë njerë. Sepse, çdo prezentim në të tovë kemi prezentu unë edhe i dajeti. Ne s'kemi marrë asë një vend, ndërkaq, ato këngëtarët e ri, që ishin 30 në basë njëve, do të këndoje këngën tonë, me plot
pengesa, po mirë që e këndon, ajo merr vendin e parë. Po po ne s'ishte kur gjaje diçka, edhe se ne e dinim se si punohet. Por arsye se në juri, në festival muzikor, vehet juri një kimist apo një fizikant. Ose nuk mund, nuk mund. Prandaj e kam fjalën se kështu është ajo mënyra e festivalit që më marr në përmjet gjëra të cilat në përmjet kështu personalisht vet dhe jemi të kënaqur shumë. Edhe pse kohën e fundit është përhapur kënga, thot e Tallavaja, dasmat bëhen pjesë përbërës, është bëhë kjo e lloj muzikës, mendoj që trendi ka filluar të rikthehet përsëri dhe ka, mendoj, kërkesa edhe për të pas muzikë, të thot burimore. Që unë të flasë vetëm pak, se pata një rast une, dje, isha të vlau të kasiteria edhe erë njani pregosivari, tha, a mund të më gjeni, tha, nuk më njofti mu. Tha mund të më gjeni, tha, një muzik folklor, tha. Shërki i qifteli, tha, folklorike, një një uar, tha, të këndohen dasë. Mu mërë shumë mirë. Pa. E tash, unë ti thëmë se ne mundim nuk për asije se si shimë pregatitën, ne ishim të zanë më i njetin, unë e qovat e një shok tjetër, folklorist. Mirë po kjo ishte shumë pozitive, sepse ku tha ati vetë, ka filluat të rikthehet, sot një orë, njësë të bëha dhe orë. Po, mas njësë të bëha tre orë, dhe me thëmë kjo është pozitive diçka. E a, ka filluar të rikthehet, sepse me vërtet këtë Tallavaja në morin qafë. A mendon që këtu rol të kryesor luan oda shqiptare, që ka qenë tradit, e ka hmoqme edhe ndoshta që është një moment që ndoshta edhe mund të ruaj këngën burimore. Po, shumë e vërtet është. Edhe do të ishte shumë mirë që në që çdo pronar i dardhmës ta praktikonte këtë. Se nuk është rënd ajo. Të thirrish një grup folklorik. Mjafton që gjeneratat e reja që janë pjesëmarrës në darsëm të shohin dhe vëlla se kënga shqipe si si këndohet, ku e ka temelin, ku e ka bazën. Po jo rastësisht gjatë gjithë atyre orëve që zgjat darsëma disponimi më i madh bëhet gjatë një ore apo dy orëve në atë sofrën që bëhet në mes të yes. restoranit. Do me thënë, edhe vetë darsmorët duhet të kujdesen dhe të insistojnë të ndajnë një kohë për një moment të këtijë. Mirë, tash përgjithsi edhe dasmat janë shkurtuar, thot i bën brenda ditës gjitha ato ceremonit, për para ka pasur dasmat që kanë zgjatur me 7 ditë, ndoshta java ka qenë, pra të duhet ju e dini më mirë, po. Ja, koha shkoj shumë shpejt, unë thash që 60 minutat që i kemi disponim nuk do të na dalin për të thënë, ndoshta shumë pak për gjithë karierën tuaj, por duke lën hapësirë që përsëri t'ju kemi mysafir në edicione tjera, ndoshta jo të pak më ndryshe, po edhe misioneve tjera. Falenderoj Jashar dhe Idajet që gjetët kohë dhe latë shumë nga obligimet e juaj për të na nderuar edhe një herë, ashtu sikur se keni bërë çdo herë, dhe mendoj që do të kemi mundësi bashkëpunimi edhe më tutje. Ja, keni edhe shumë gjëra tjera për të bërë, pra po hapni edhe një kanal televiziv muzikor, kështu me radhë që mendoj që bashkëpunimi do të vazhdoj. Erush, ju falenderoj edhe juve që na ftuat. Me të vërtetë ishte një kënaqësi jonë e madhe, sepse është një radio që tani radiot ne dim se ndoshta ndëgjojnë më pak, më Radio Shkupi ndëgjohet, sepse un kam dëgjuar kur dikush i thot në taksi apo ku qetë në shtëpi, thot, un Radio Shkupi ndëgjoj se e di se do ta lëshoj dhe ndëgjoj këngë shqip. Edhe prandaj ishte kënaqësi jonë që posa morëm ne ftesën tuaj me plot kënaqësi ju përgjigjëm edhe erdhëm, kështu që jemi jashtëzakonisht të kënaqur. Faleminderit shumë. Edhe unë, Erush, juve ju faleminderoj shumë, sepse unë nuk do ta përmendi një fjalë, edhe pse ki vllau e ka përdorur shpesh për herë nisje. Ideja është shumë shpesh e përdorish atë fjalë, po do ta përdori, pa. Se ja vlen. Ky emision që ju e udhëheqni tani bashkë me ne, e dëgjon edhe Shqipëria, një pjesë e Shqipërisë. E dëgjon gjithë Maqedonia. Për ne është jemi të kënaqur. Por një gjë po e them se që e kam thënë që vllai më kundërshton shpesh. Po mos të ishi ju, ne nuk do të ishim. Pse e them këtë? Mund të këndosh ti në shtëpi sa të duash.
mund të këndosh me të kosit, sa të duash. Por, nëse nuk e mundësi t'ja plasosh poplit, t'a ushqesh poplin me atë brum që e gatuun, që e ban, pa. Ashtë kot, e ate, edhe ne nuk do të mushim t'a bëjmë, po mos t'i shiju. Se tani, po mos në kishi thirë në këtë emision, këto fjalë, këto muhabete, këto... Do të kishin në betër në përshonë. Do të kishin, nuk do t'i kishin të gjuhu askush. Prandaj, them, mos të ishi ju, gazetarët dhe udheqet emisioneve, rënë da kishin edhe ne të jemi. Po, kështu të bashkuar, mund të t'japim më shumë edhe të bëjmë më shumë. Edhe njerë falemderit për kohën që gjetët, ju në të ndëruar dëgjues, ju falemderoj për vëmendjen që keni pasur gjatë gjithë këtyre minutave për emisionin Pak Më Ndryshe. Ne besojmë që do të takohemi përsëri të martën e ardhshme. Edhe njerë ju përkujtojmë se emisioni mund të ndiqni edhe sonte në reprizim për orës 23. Pastaj gjithashtu nesër do të keni mundësinë ta përcjellni edhe në kanalin ton zyrtar të radios në YouTube, kështu që do të na shihni edhe në video. Redaktore redaksisë rekreative Vozbavice Zuhra Sabedini, redaktori emisionit un Hajru Shmani, përballme mjeshtër i muzikës dhe tonit Mensur Mustafa kësaj radhe, dhe besoj që do të vazhdojmë edhe për pak çaste të shoqërojmë me një këngë të përzgjedhur nga vëllezërit Sejdiu dhe pastaj ne do të ju lëmë me lajmet.